ëmbëlsir me biskota, papjekje dhe me pak përbërës. Si fillim për këtë recetë do të na duhen 2 pakë biskota, rreth 400 gram. Mund të merrni çfarëdo lloj biskotash që të dëshironi. Biskotat për këtë recetë duhet të jenë të bluara. Në këtë rast i kam bluar me një qesë me ndihmën e një qese kuzhine dhe shkopit kuzhinës. Nëse keni grirëse mund t'i bëni fare mirë me grirëse. Pasi biskotat i kemi bluar, do të hedhim rreth 80 gram gjalp të shkyrë, 60 deri në 70 ml qumësht dhe do t'i përzijem mirë. Masën do ta hedhim në një tavë në të cilën më parë kemi vendosur qese kuzhine, që kështu do ta kemi më të thjeshtë ta nxjerrim nga tava. Më pas në një enë do të hedhim 100 gram çokoladë, një gjysmë gotë qumësht të nxehtë, e cila bën të mundur që edhe çokoladat të shkrijë. Do t'a trazojmë derisa çokoladat e këtë shkryrë plotësisht. Më pas do t'hedhim 2 lukë Nutella dhe do t'a vazhdojmë t'a përzijem mirë. Do të hedhim dhe rreth 300 gram Philadelphia. Do ta përzijem mirë derisa të fitojmë një masë të trajtshme. Masën e përftuar do ta hedhim në tavë si për biskotave. I japim formën që dëshirojmë dhe vendosim në frigorifer për rreth 1 orë. Pas 1 ore, ëmbëlsira është gati.
dekorojmë sipas dëshirës, unë në këtë rast kam hedhur arë kokosi. Është një ëmbëlsirë shumë e thjeshtë për të përgatitur dhe njëkohësisht shumë e shijshme. Nëse e provoni ju bëftë mirë, dhe nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, comment dhe të ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!